Përshëndetje të ndëruar shikues, ky është edicioni i lajmeve të orës 17 në RTK. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet që në orën 17:30 të marrë vendim për certifikim ose jo të kandidatëve për deputet që kanë probleme me ligjin. Kjo pasi zyra për regjistrimin e partive politike i ka dërguar një rekomandim KQZ-s për certifikimin e listave të partive politike ashtu siç janë. Megjithatë, KQZ ka kërkuar të gjitha dokumentet dhe rekomandimet e nevojshme nga zyra për regjistrimin e partive politike. E për të gjitha këto zhvillime në KQZ do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarën tonë Valmira Saraqi Saaqiu, e cila do të na sjellë hollësi. Valmir, nëse po më dëgjon, përshëndetje. Po, përshëndetje. Valmira, atë pra ne jemi këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku pas 30... Po, pra, pas 30 minutash pritet të ripilloj këtu në këtë sallë për media mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, aty ku pritet që të vendoset se si do të veprohet tutje me 47 kandidatët nga 1081 prej gjithsejt 28 15 partive politike. Në fakt 47 kanë qenë me vendim të formës së prerë nga gjykata që janë identifikuar nga gjykata pra KGK-ja, edhe dokument që ka edhe KQZ-ja tashmë, për kemi parë këtu në mbledhjen e mëhershme të nisur në ora 14 për plasjet mëdha këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me që do thotë si shkas ishte një rekomandim i zyrës për regjistrimin e partive politike që i ka rekomanduar KQZ-s që të certifikoj të gjithë kandidatët për deputet dhe gjitha ato lista si që kanë qenë që nga filimi, duket se kjo i ka zënë befasi antarët e disa prej antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, gjersa kanë kërkuar hollësi, dokumente shtesë të dinrët dhe këti rekomandimi. Pra në se cilë, në këtë dokument, pra në këtë rekomandim që i ka dorëzuar zyra për regjistrimin dhe certifikimin e partive politike, pra drejtori i kësaj zyre Yll Buleshkaj, Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në secilën prej 28 partive thuhet se zyra rekomandon certifikimin e subjektit politik dhe të gjithë kandidatëve, do të thotë secila parti varësisht prej sa kandidat ka pasur, sipas listës së bashkangjitur, pra siç janë bashkangjitur ato lista prej momentin kur kanë aplikuar të gjitha partitë me kandidatët e tyre, por kryetarja KQZ-s Valdete Daka dhe disa prej antarëve këtu, më i zëshmi ka qenë ai i LDK-s Sami Amiti, të cilët kanë kërkuar nga zoti Buleshkaj që të në fakt të tregoj që si pasi pse kanë ndryshuar qëndrimin, qka e ka detyruar që të ndryshoj këtë qëndrim, kur dihet se tashme ka një vendim të gjykatës kushtetuese dhe një identifikim nga KGK-ja për 27 personat që janë identifikuar, pra që kanë dënim të formës së prerë në 3 vitet e fundit. Mbetet të shihet se si do të rrjedhë kjo mbledhje, kjo vazhdim i kësaj mbledhje, me që e thamë edhe më herët, kishte tensione këtu më herët, madje poshtë këtu në objektin e KQZ-s kishte numër më të madh të policisë së Kosovës, të cilët e kishin rrethuar KQZ-n për të siguruar se gjithçka mund të shkojë mirë deri në fund të këtij procesi. Pra, mbetet të shihet pas në fakt 30 minuta janë koha kur do të filloj, por sigurisht shohim edhe sa do të marrë kohë edhe sa do të ketë debat për këtë çështje dhe nëse zyra për certifikimin e partive politike do të sjellë dokumente shtesë, sepse vazhdimisht drejtori i kësaj zyre ka thënë se nuk kanë çfarë të shtojnë me që pra kujtojmë edhe njëherë çfarë kanë shkruar si përfundim të këtij rekomandimi. Aty thuhet se zyra ka hasur në vështirësi për të pasur një qëndrim të qartë në lidhje me zbatimin e gërmës Q të nenit 29 të ligjit për zgjedhje, për arsye të paqartësisë, siç thuhet këtu në këtë dokument të hasur, zyra rekomandon KQZ-n që të certifikojë në pako subjektet politike dhe kandidatët e mësipërm. Pra, zyra për certifikimin e partive politike ka kërkuar që certifikimi të gjithë kandidatëve të bëhet në pako. Gjithsesi, sigurisht do të jemi drejt për drejt sapo që mbledhja e KQZ-s të rifilloj dhe do të keni informacionet nga vendi ngjarjes. Patjetër që po, Valmir, unë të falenderoj shumë për këto informacionet që solle për shikuesit e televizionit publik. Atëherë ndjekim në vazhdim një pjesë të deklaratës së kryetarës së KQZ-s Valdete Daka. Detyra e parë e zyrës, pra zyra është ajo e cila i pranon dokumentet, i verifikon, i klasifikon dhe në fond bi bazën e atyre dokumenteve të cilat i pranon,
edhe e bën një rekomandim gjithnjë duke u respektuar dispozitat e nenit 29. Unë kisha dashtë që neve së pari të nasilin të gjitha dokumentet, sepse na këtu nuk kemi dokumente, na kemi një rekomandim i cili nuk na thot kur gjo. Dokumentin na thot, rekomandimi na thot që praktikisht thot që të certifikohen të gjithë kandidat, edhe ata kandidat, edhe ato subjektet të cilat i kanë zavendësu kandidat, pra tash është e pak jarë që a do të mbesin kandidatët të cilët janë zavendësu, si pas kërkesës së zyres, apo do të mbesin ata kandidatët të cilët partiti kanë dërgu, sepse kjo tashmë nuk është e klarë me këtë rekomandim, pra subjektet politike të cilat i kanë zavendësu kandidatët e tyre me të drejt munden me ngrit çështjen dhe me thanë se na tash i kemi zavendësu kandidatët tonë dhe kërkojmë që të kthehen kandidatët të cilët kanë qenë fillimisht, sepse kjo ka ndodhë. Pra ndaj, ndoshta kishte me qenë shumë në regullë që të nasilen të gjitha shkresat, komunikimi që është bërë në mes të zyres dhe institucioneve të tjera, dhe pastaj të dihet se qka ka ndodhë. Sepse na tash praktikisht nuk e kemi të qartë çka është të ndodhë dhe çka po ndodhë. E një interesim i jashtëzakonshëm për të votuar nga mërgjimtarët është evidentuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Aktualisht janë 33.500 aplikacione të hapura dhe në verifikim. Nga ky numër 17.900 aplikues janë aprovuar, teksa janë refuzuar 4.500 aplikacione. Më 13 janar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kishte filluar aplikimin për votuesit jashtë Kosovës. Qytetarët të cilët janë shtetas të Kosovës, por jetojnë në vende të ndryshme të botës, do të kenë mundësinë për të bërë pjesë e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në vend. Më 21 janar, në orën 18, ka përfunduar edhe periudha kohore e aplikimit për këta persona si votues. Gjatë periudës së aplikimit, pra deri më 21 janar në orën 18 sipas kohës lokale në Kosovë, kemi pranuar me 10 mijëra aplikacione për të regjistruar pra si votues jashtë Kosovës. Sipas dhënësit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri më tani kanë aplikuar qindra mijëra persona. Sipas të dhënave të cilat i kemi pranuar nga shërbimi votues, kanë qenë të pranuara rreth 135.000 e-maila në adresë të shërbimit votues dhe të cilat janë të pahapura, por që shërbimi votues është vazhdimisht është duke i kontrolluar. Sipas Valmir Elezit, ky numër gjatë verifikimit të personave mund të pësoj rënje. Ta kemi parasysh se ky numër i raportuar për aplikacione për të cilat është bërë futja të dhënave, është shifër e cila mund të pësoj ndryshime, sepse mund të ndodhë që për të njëjtin person të kemi më shumë se dy aplikacione për regjistrim. Në anën tjetër të regjistruar në sistem janë 30.000 qytetarë nga Mërgata. Me që në këtë proces është bërë edhe verifikimi i aplikuesve përmes telefonit, shumica nga ta nuk janë identifikuar. Gjatë periudës së verifikimit të këtyre aplikuesve, pra, të cilën e kemi bërë përmes telefonit, kemi edhe raste kur qytetarët që janë emëruar në telefon nuk kanë konfirmuar identitetin, do të thotë se kanë thënë që ne nuk kemi këta personat të cilët kemi bërë aplikimin. Zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës do të mbahen me 14 shkurt 2021. Njëzet e tre vjetë më parë, familia Jashari u sulmua për të dytën herë nga forca serbe. E në shenjë nderimi për luftën heroike të familjes Jashari, po bën homazhet tek kompleksi memorial Adem Jashari në Prekaz. Homazhet tek farezat e familjes Jashari bën kryetari i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari dhe shoqatat e dala nga lufta UÇK-s. Me këtë rast, kryetari i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari, ka thënë se bashkë me shoqatat e dala nga lufta UÇK-s dhe shumë qytetarë të tjerë kanë bërë nderime pranë varrezave të familjes Jashari, për të përkujtuar sulmin e dytë që ishte bërë familjes Jashari 23 vjet më parë. Më 22 janar të vitit 98 në orët e hershme të mëngjesit nga fabrika e municioneve të gjuetis rreth 500 metra larg shtëpive të lagjës Jashari kishin lëvizur forcat të policisë serbe të cilat ishin drejtuar tek kulla Jasharve për të sulmuar.
Vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera të ditës. 14 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi në 24 orët e fundit në Kosovë. IKSHP ka njoftuar se gjatë kësaj periudhe kanë rezultuar pozitiv 289 persona, ndërsa janë shëruar 303 të tjerë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se nga fillimi i pandemisë në Kosovë janë regjistruar 57.317 persona pozitiv me COVID-19, 50.487 të shëruar, ndërsa kanë vdekur 1.447 persona. Ndërrojmë temë, Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti në një konferencë për medje ka njoftuar së bashku me përfaqësuesit e sindikatës së bashkuar të arsimit, janë pajtuar për kontratën kolektive. A e tha se nga viti 2023 do të bëhet pagesa 13 për arsimin para universitar dhe se si pas ti kjo lidhet me performancën. Ndërkaq Kryeministri në detyrë tha se janë marrë vesh me përfaqësuesit e zbashkut për dy pagesa shtes për shkak të punës së ngarkuar në kohë pandemie, si dhe për pagesën e ushqimit, shujtës ditore dhe shpenzimet e transportit. Prokurorëve të shtetit i është kërkuar të jenë të pakompromis ndaj shkelësve të ligjit dhe të mos t'i friksojnë llogaridhënies. Në konferencën vjetore të prokurorëve u kërkua më shumë efikasitet në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. E krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi tha se askush nuk është i paprekshëm për këtë institucion dhe i të gjithë ata që shkelin ligjin do të dalin para drejtësisë, pavarësisht funksionit që ushtrojnë në shoqëri. Të ndëruar shikues, ka që kishim për këtë edicion të lajmeve bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Lupafshim.